Jom gjyshe, më djeg shpirti e kom rrit një lloko mishi, sa ka dalë nga barku nonës vet. Mezi e kina rrit me biberon, se çunin e la 2 vjeç. Ti vetë çfarë dyshon? Unë tash i them, ku i di unë e shkreta, se qa i kanë bo, kjo që nuk fole, që nuk bon mo, se di, se si është halli. Po, është martu me atë, tha. S'na do të ne, i tha, më tha që Meri çoi kalamojt, ke baba vetë. Sa e dhimbshme. Dhe Angela e bëri vërtet këtë veprim. Qa do bëjmë? Po që Angelës, ktheu ke shpi, o mirë ke fëmijët e tuj. Ja, te do t'i thoj Angelës, ktheu ke fëmijët e tuj, o mirë. Se si fëmija jote nuk bëhet njeri.